Teatrit, pjesën tjetër të dy të tretës së listave, të cilët ata do të jenë të angazhuar për ta fituar votën preferenciale të qytetarëve. Dhe ajo që vjen keq është për ta kuptuar pak më konkretisht. Nëse në Tiranë janë 36 kandidat, dhe ne do të kemi 12 kandidat në listën e njërës partisë, përme që është 1/3, 12 kandidat do të jenë të sigurt, atëherë le të themi që ai kandidati i 13 ose i 14 mund të ketë ndonjë mundësi që ta thyej listën edhe nëse subjekti do të fitojë, nëse partia do të marrë votat maksimale për të konsideruar nga 12 deri në 14 mandate. Dhe loja nuk është fair, nuk është e barabartë, sepse mendoni në qarqe që nuk kanë një listë kaq të madhe kandidatësh. Për shembull, janë aty ku mandati është 1 ose 2, nuk do të ketë garë. Kjo është një listë e mbyllur. Këtë do tjetë një listë e mbyllur dhe e ka vendosë partia, e ka vendosë kryetari se kush do tjetë fitues, i le themi. Pra, kjo pjesa që nuk kemi një barazit të garës elektorale, të demokracisë së procesit zgjedhor, do të bëjë të mundur që do ketë pak kënaqësi edhe brenda radhëve të kandidatëve ose të partisë. Pavarësisht, pastaj ato jehonat dhe ato refrenet që ne po dëgjojmë tashmë, që servilët ose njerëzit më afër kryetarit të partisë ose njerëzit sa hanë lëpirës, do të jenë ata që do të mbizotrojnë dhe temi më afër fushatës elektorale edhe sigurisë që ata do kenë si kandidat më të sigurt në kuvendin e Shqipërisë mbas zgjedhjeve të 2025-s. Drejtuesi i Demokratëve Euroatlantik Basha ka akuzuar për një pazar politik mes... Po, për ta përmbyllur? E thënë me pak fjalë. Nga 95 deri në 100 deputet do të zgjidhen me listë të mbyllur. Dhe vetëm pak fare, do të thënë më pak ose 30 deputet do të jenë ose do të kenë shansin të themi që do të bëjnë garë dhe do të jenë si thuaç të zgjedhurit nga lista e hapur ose nga 2/3. Pra mendoni se çfarë pritshmërisht kishte elektorati ose të gjithë shqiptarët për të kuptuar garën me listë të hapur. Do me thënë është situash një sforcim nga ana e palme politike, ose një loj politike jo e ndershme me gjistyre, që duke lexuar kushtetutën ato kanë gjetur labirinte për të siguruar dhe garantuar karriget e veta, edhe jo për të bërë një garë të ndershme, edhe një realizim të zgjedhjeve me demokraci të brëndshme, edhe zgjedhje situash transparente dhe demokratike. Pra, gara do tjetë kufizuar dhe pomsohen kandidatët për deputet që mos të respektojnë kriteret e garës dhe barazis garës. Pra, do të vazhdoj sistemi preferencial brënda partive politike për të mbizotuar ata kandidat që do t'i thurin lapte më shumë kryetarit partis, ose janë njerëzit më të besuar të kryetarit partis, ose rejtit më të armë për të Jeni kryesisht e qartë në arsyetimin tuaj. Basha ka akuzuar për një pazar politik mes Ramës dhe Berishës, në fakt disa orë përpara se të kishte edhe një dakordsi në Komisionin e Ligjeve në lidhje me këtë çështje. Por për te çështje së listës, pra 1/3 e mbyllur dhe 2/3 të hapura, si do të ndikoj ky kod zgjedhor për subjektet e tjera politike, përfshirë tashmë edhe demokratët euroatlantik, gjithmonë nëse do të regjistrohen si një subjekt, por edhe të tjera subjekte, Shqipëria bëhet, apo edhe subjektet e tjera të vogla politike, të cilat ndoshta nuk do të preferojnë të jenë, edhe pse janë opozitare, në sjetullën e Partisë Demokratike tashmë? Shiko, fatikisht në gjithë të po themi këtë situatë të krijuar, ajo që është më komode është Partia Socialiste. Sepse kanë bërë këto ndryshime të kodit që janë bërë gjatë kohës që fatikisht Partia Demokratike ishte në bojkot. Dhe mos pjesëmarrë pra përpara se Basha, që shqetësimi është i drejtë fatikisht tashmë, por përpara se të shqetësohet pikërisht për këtë pasojë që da ka ardhur, duhet të shqetësohet pse nuk ishte në tryezën e ndryshimeve të kodit zgjedhor përpara zgjedhjeve të vitit 2021. Ky është një nga momentet më të rëndësishme, pra minimalisht do të ketë mea culpa pikërisht për këtë moment, sepse një nga kërkesat më kryesore fatikisht që do të kishte sot opozita ishte lejimi i koalicioneve. Ka qenë një pikë e cila ishte e panegocueshme për demokratët. Demokratët thanë do të jetë e panegocueshme, nuk do të hym për ta miratuar kodin nëse nuk do ta aprovohet. Në rastin konkret Partia Socialiste ky është parë gjiknumri ka thënë që kjo pikë nuk lëviz, nuk do ketë koalicion. Pra është mbyllur.
dhe e ka komoditetin pikërisht për thënë. Dhe tashmë opozita ka thënë që letë majnë, çfarë të majnë, sepse tashmë çdo gjë ishte vendosur në tavolinë. Problemi është për të më bërë që të mos bëjmë atë kakofoninë fatikisht, partitë vogla në rast. Ishte vendosur çdo gjë në tavolinë në këmbim të çfarë zoti Çata? Nuk e di, sepse si ne po shikojmë tashmë ky komision sot me 90 vota, pra vazhdon kjo tango e cila ka kohë që ka filluar. Problemi nuk është tu, problemi është që këtu përruhet vetëm ky establishmenti, pra nuk po kërkohet realisht që të vihet në pushtet, për mendimin tim. Unë këtu ky është problemi më i madh që unë të paktën shikoj tashmë. Dhe për të mos bërë atë kakofoninë, sepse normalisht edhe Zoja e shpjegoi shumë qartë, duhet të themi këtë. Janë hapur 2/3 të listës, jo më jo, nuk janë hapur 2/3 të listës. Duhet të themi që pikërisht hapjet listës do thotë që qytetari të ketë mundësinë që të zgjidhë në një numër sa më të madh deputetë. Kandidatin e para. Në fund të fundit, qytetarët do zgjidhin vetëm 20% të parlamentit, kuptimin preferencial, sepse pjesën tjetër ja ka dhënë me detyrim partia. Ky është problemi, pra duam apo s'duam, nëse flasim për demokraci funksionale, këtë duhet të shikojmë. Dhe realisht kujt i shërben më shumë ky sistem? Absolutisht atyre që është në pushtet. Ramës apo Berishës? Unë jam i bindur që i shërben në Ramës. Tani Berishës mund të shërbejë thjesht në kuptimin e po themi të pozitave në kuptimin e kryetarit. Kush është ai kryetar fatikisht që nuk do donte që të kishte një pozitë kaq dominuese në kuptimin për zgjedhjet. Shiko, listat duam apo s'duam gjithsesi janë atribut i kryetarit. Listat në total. Problemi është më pas kur ti i fut pikërisht në atë pjesën e qoshes, pra të cilët janë duke pritur dhe nuk i le të punojnë, të vrapojnë, do kemi deputet të cilët janë deputet pa filluar gara dhe të cilët nuk do kenë absolutisht asnjë lloj interesi për të dalë në terren, për të takuar qytetarët, për të ofruar alternativat, në mënyrë që të bëjnë atë që duhet bëjë për një deputet i cili duhet ta marrë votën tek qytetarët. Sepse u ngrit shqetësimi akademikëve këtyre gjërave, shikoj. Deputeti ka një funksion tjetër. Ai është përfaqësues në parlament dhe përfaqëson në mënyrë indirekte qytetarët. Një deputet pa vota nuk ka kuptim. Ata akademikët, ata qytetarët, të cilët ose më themi duan të dalin dhe të garojnë, nëse nuk e shikojnë veten të tillë, mund të jenë nesër në vend, po themi në poste të caktuara si teknicien, si akademik, si intelektual, ku nëse vjen në pushtet. Përndryshe, ai profesor, ai akademik, ai intelektual, po pse jo ajo grua që kërkon që të jetë deputet dhe profesor qytetar, do duhet të dalë në terren dhe të marrë vota. Kjo është demokracia. Gjithë pjesa tjetër më pas është thjesht që dhurojnë diçka për një arsye apo për një apo për diçka tjetër. E qartë, Zonja Meta, çështja e pabarazisë së votës apo mospasjes së të njëjtës vlerë nga njëri qark në tjetrin duket se nuk do të marrë një zgjidhje edhe në zgjedhjet e 2025-s. Ka pasur disa formula të propozuara nga ekspertët e çështjeve zgjedhore për të mos prekur kushtetutën, të mos shkonim në një proporcional kombëtar, por me më pak zona se sa kemi aktualisht. Megjithatë nuk ishte absolutisht as në fokusin e socialistëve siç pritej, por edhe as të demokratëve për të ngritur si çështje edhe për të diskutuar në Truez, si do të reflektoi ky kod për partitë e vogla në 2025-ën? Shiko, është shumë evident shqetësimi që ju ngrini dhe gjithë problematika është tek premtimi që palët politike e kanë mbajtur pengë realizimin e reformës zgjedhore.